Të shtunën e javës që shkoj në teatrin Adriana u dha premier shfaqja fluturimi mbi folen e qyqes nga regjisori Erson Zymberi. Kjo shfaqje zgjoi interesim të shtuar të ferizajasve për ta parë nga afër, atë sa nuk i zuri sala e teatrit. Drejtori i teatrit Fatmir Hyseni ka thënë se kjo ishte premiera e parë e këtij viti në këtë teatr. Ka 2 muaj ditë që kanë filluar provat e shfaqjes fluturimi mbi folen e qyqes të Dalli Veserman në regjitë e Erson Zymberit. Dramaturg Jeta Nezirajt dhe në shtunën është mbajt premiera e parë për këtë vit e teatrit Adriana. Ka qenë interesim jashtëzakonshëm, nuk kemi pas vendet mjaftueshme për interesimin që kanë pas qytetarët, po jo vetëm qytetarët, por artistët nga tërë Kosova. Në Ferizaj, sipas Hysenit, po kultivohet kultura për të ndjekur teatrin, kjo vërehet nga interesimi i të gjitha moshave nga publiku. Repriza për këtë shfaqje do të ketë në vazhdimsi, teksa do të udhëtojë edhe në për teatrit të qyteteve tjera. Ndoshta nuk kemi të kënaqur asnjëherë, mirë po, realisht nuk është keq, është ndru gjenerata, janë disa gjenerata më të reja që janë të vizitu teatrin, dhe kjo është një kultivim, kultivohet, dhe kjo shkon gradualisht, nuk mund të ketë më njëherë një numër saktum të publikut mjaftushëm sa na kemi dëshirë, sepse gjatësia një shfaqje varet thashë edhe njëherë prej reprizave dhe prej publikut që e mban atë shfaqje. Ne do të insistojmë që kjo shfaqje të ketë repriza në qytete tjera, pasi është një projekt jashtëzakonisht i madh, po në aspektin artistik e kanë pritë jashtëzakonisht mirë publiku. Realisht, premiera është më shumë vinë dhe artista prej komunave tjera që të shojnë punën e artistëve njëri tjetrit dhe besoj që ne tash i kemi reprizat dhe i ka mjaftushëm dhe të kohë dhe ne do të i bëjmë gjdo mujër repertorin e teatrit dhe ato do të gjejnë vetën që se kanë dëshirë të shojnë këtë shfaqe apo dhe shfaqe tjera. Na kemi në repertorë dhe shfaqe të kalume dhe kështu që besoj që do të kenë mjaftu shumë repriza në basë kërkesë të tyre, bili edhe ma shumë na do t'i bajme. Mbrëm u shfaq repriza e parë e kësaj shfaqje.